Unë që e Morges Raboj, jam 18 vjeqë dhe vinë nga Tirana. Konkuroj në Top Talent si këngëtar. Familjarët e mi faktikisht gjithmonë kanë qënë drejt polifonis, unë ndryshova rrymë. Frymëzimi im ka qenë Eminem, i cili më bëri të kuptoj që duke qenë ndryshe mund të tregosh tjerëve që je më i miri. Jam angazhuar gjithmonë në aktivitetet e shkollës dhe tani më vonë duke marr pjesë nëpër kompeticione të tjera. Juria duhet të më votoj mua sepse kam stil dhe jam i veçantë. Goddamn, Roxanne, never gonna love me, but it's alright. She think I'm a asshole, she think I'm a player. She keep running back, only cause I pay her. And Roxanne, Roxanne, all she wanna do is party all night. The club isn't the best place to find a lover, so the bar is where I go. Oh, me and my friends out at the table doing shots, drinking fast and then we don't slow. And you come over and start up a conversation with just me. And trust me, I give it a chance. And now I take my hand, stop, band the man on the jukebox. And then we start a dance. And now I'm singing like, girl, you know I want your love. Your love is handmade for somebody like me. Come on now, follow my lead, yeah. I may be crazy, don't mind me. Roxanne, Roxanne, all she wanna do is party all night. Goddamn, Roxanne, never gonna love me, but it's alright. She think I'm an asshole, she think I'm a player. She keep running back through, only cause I pay her. And Roxanne, Roxanne, all she wanna do is party all night. Good days, better nights, no stress, no fights. Cold drinks, city lights, this is what I used to call a good life, yeah. Now I tell myself, staring on the cell phone just won't help. Keeping on the clothes on the top left shelf, only screaming on my mind, this is hell as well. Yeah, stumble to the hotel lobby, looking for a cab to the after party. Trying to fit five girls in the back, all they think on my mind, where the hell you? Perdu, perdu, e falha jetën, dhe thuaja nuk është e vërtet. Perdu, perdu, e hapa zemrën, dhe ti e di që nuk është e lendaj. Mos u bëj si një fëmi, largo të lutem të gjelozi. Për ty, për ty, e falla jetën, mere zemrën, mere komplet është për ty. Mere zemrën, mere komplet është për ty. Mere zemrën, mere komplet është për ty. Unë do thoja që me komentet ta filloj Anita, duke qënë se dhe bashorti saj pëlqen shumë të këndoj. Unë keme bashortin të jenë ti në mes të një spektakli Top Talent. Po, edhe i është i talent, i cili nuk ndalet së kënduari. Jo, e ke kapim, bashkëshorti im është politikan. Të lutem, të këthejemi tek seriositeti. Unë vetëm do them jo, pas nevoj me usëqaru shumë, sepse Ervini do t'a shtjeloj. Olti do t'a kundështoj shtjelimin e Ervinit. Dhe unë e Jonida nuk do t'qeshit. A, i shpredi unë. Orgesë. Atër, bashkëton Jonida. Anita është gato që tregon filmi kine ma. I ke shkuar gjithë qefë për t'a parë. Dhe Anita thot, a vdes kërë punë. Ky personazh i vdes në fund bari. A vdes. Çfunë kemë pa deri në fund kur është palidhje. Kjo është vërtet. Çfarë jep djalit? Jo. Jo, e tha Anita që jo. Më duk duke qeshur, tha se dha po. Jo. Me që Anita të dha jo, edhe unë po t'jap jo. Ti nuk ishe kërkund, nuk e zotrove skenën, ishe i stonuar pothuajse pjesën më të madhe të kohës. Kështu që më falë, por një jo.
Faleminderit. Që mos thash ti lloj gjatë, je një prerje në luk fantastike herë ndërmjet John Lennonit sipas me Boris Beckerit, Ed Shannon. Ka dhe pak Eminem. Ka dhe pak Eminem, po gjithsesi unë them që materiali, po të kishe zgjedhur një material tjetër, mund të ishte më mirë për ty. Gjithsesi unë besoj që emocionet më kushtuan sot, po nëse do të më jepë një shans tjetër, jo vetëm që nuk do stonoja, do ju besoj se do bëja diçka më ndryshe, diçka më mirë. Edhe këtë radhë erdha vetëm për këngë, por personalisht me ju e kam. Mund radhën tjetër mund t'ju tregoj edhe aftësitë mia aktoriale. Po. Orgen në fakt e konfirmoj se unë kam ndjekur dhe në prova dhe ka qenë shumë më mirë. Me sa duke sot emocionet e pushtuan edhe nuk punuan në favor të ti, me gjitha të juria ka plëtsisht të drejtë të janë njëri dhe do ke shanse pa fund në jetë. Vazhdo të besosh dhe vazhdo të dëshirosh. Do vish në Top Talent 4. Nuk e di. Nuk e di. Mos të demoralizo. Asë njerë sfidat nuk humbe. Një duaj trokitje. Shdo, a i ka pas të vërtet një problem. Ka pas vërtet një problem, se shpallë vokali me i mirë, thë duhet këtë pas vërtet një problem. Tani po ndihemi dhe ne në fajko. Po ndihemi dhe ne në... Orgest, unë nuk duhet të shikoj këshu, duhet të qeshësh. Herës tjetër du të aprovosh prap, nuk ka problem. Mendojnë se zgjidhja e materialit ishte e gabuar? Nuk e di, nuk e besoj, materiali ishte i bukur, po emocionet e bën atë gjithën shëndullë.